Këtu pas ana fe. Muhamet Hoxha agenti i CIA. Ai ka qenë agent i CIA. Ka pas shqiptarë që kanë qenë agent i CIA. Po, po, edhe ka vepruar kundër regjimit komunist të Enverit. Po çka kemi na thon për vrasjen e Ahmet Krasniqit se të beton bosh, ta ndërpret të muhabet. Po shife, për vrasjen e Ahmet Krasniqit, nja që unë nuk jam ma në shërbim të kem dokumentacione relevante të shërbimeve sekrete, por këto që kanë qenë shërbim, ose si Aj Fadil Kajtazi, e qirë, duhet pa tjetër të kjenë informacion sakt që duhet të tja tregon aj publikut, shikuzve, edhe se njeri u është vrarë në mes të ditës, në mes të drekës, në mes Tiranës. Edhe shtej kolonel të vritet në atë mënyrë edhe mos ditë kërkush, ato jenë gjëja mund edhe Udba që i ka përdor, duke i përdor. Po për heruin në Remzi Hoxha, ke pos rast me Remzi Hoxha ka qenë i djalë për Shkupi, unë kam qenë normalin e Shkupit me vllaun e tij, kemi mësu bashkë, ka erdhaj të unë, ka kërku të zbardhë dhe të rasti i vllajt të i Remziut, mi po Remziut si argjentar ka punu në Tiranë, edhe atëherës shërbimi i Tiranës, ku ta dish si e qënë të rëzikshme do levizje të atëia do ashtu, edhe meret në pyqje, meret në mënyrë rigoroze, jo njerëzore, jo si pas regullave shërbimit, po kidnapohet ajë. Edhe e marin, e maltretojnë, e vrasin, e mshefin. Kush mendon që e ka vrasin pas të e? Po e kanë vratja të të shërbimit të sigurimit në Tiran. Edhe e kanë mshef ku fomën ati që nuk dhjetë të lasot ku i ka varin. Këshu raste ki e plot që ka bo u dëbëja. Dhe më thonë, kjo është informacion i sakt apo? Jo, i sakt është kjo, i sakt e din kretë, din shërbimit e për këto gjëja, edhe për ato dosende që do të të folje, ose që nuk foli fare Fadil Kajtazi për vrasjen e kolonelit Krasniqi, a i duhet të meret vesh me fatos klasin e me doqirë. Në Fiqegrani nuk folë palavra. Edhe më vjen këtë që nuk umë qënë në atë emision. Edhe më vjen këtë që nuk është aj këtu. Aj le të shkonë le të meret vesh me do tjera tje që i ka, ku të di une ku i klani i takon. Une nuk meret me klani. Une këtë që e bëj mision, ashtë sa mundën të kontribuj për kombin tim. Më vjen këtë që këmë thanë une edhe libra e këmë shkullë. Më vjen këtë si shqiptar që kam punu në do bëmë, kanë marri ri, dhe punojsh për bashkim vlaznime, për popullë, për këtë ata, shkova. Mirë po, edhe ata u shgënjë me mu. Edhe ti për tjene? Edhe unë për atyre. Po, a merë penzion, se dhe më thonë ka posë edhe asirao, se ku kanë thonë që në Fiqegrani e jetonë mi, se merë penzion për e u tëmës. Jo, unë e marë penzion për e stajit si mësus edhe si gazetar. Kam pas stash në DB me beneficion. Që kuri se kam kërku edhe kuri se kërkoj, edhe mos vashofsha sëjnë